Kostot e ndërtimit të banesave kanë shënuar ndryshim në raport të shdrejt me ato që kanë ndodhur me çmimet e apartamenteve. Referuar të dhënave më të fundit të Instat, gjatë tremujorit të parë të këtij viti, indeksi i kushtimit në ndërtim është rritur me vetëm 0.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritja është reflektuar pasi bizneset e ndërtimit janë përballur me shpenzime më të larta për blerjen e makinerive, pagave dhe transportit. Pothuajse e njëjta situatë paraqitet edhe për sa i përket ndryshimit tremujor. Në krahasim me tremujorin e 4 të vitit 2020, rritja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin kostot të tjera me 2.2%, ndjekur më pas nga shpenzimet për transportin me 1.9% dhe shpenzimet për paga me 1.8%. Gjatë periudhës në fjalë rezulton se i vetmi grup ku është reflektuar rënje janë shpenzimet për makineri me një tkurje prej 0.8%. Por pavarësisht se kostot në ndërtim kanë qëndruar thuajse në vend numëro, çmimet e apartamenteve janë rritur me ritme të shpejta vitet e fundit. Sipas të dhënave më të fundit të Bankës së Shqipërisë, në harkun kohor të 7 viteve, rritja në rang vendi prek shifrat e 48.6%, ndërsa vetëm në Tiranë ajo raportohet në 46.7%. Situata nuk ndryshoi as gjatë pandemisë, kur ekonomia u godit rënd dhe qytetarët u varfëruan për shkak të kufizimeve të ekonomisë dhe shpenzimeve shtesë për shëndetin. Vetëm gjatë vitit 2020 është reflektuar një rritje me 11% krahasuar me vitin 2019. Rreth 60% e pronave për banim dhe atyre për përdorim tregtar rezulton si janë blerë me hua bankare. Ndonëse çmimet vijnë gjithnjëherë më shumë në rritje, paradoksi qëndron tek kostoja që përdoret për ndërtimin e tyre apo edhe nga fakti se shitjet bien. Agentët shprehen pesimist për ecurinë e tregut në të ardhmen afat shkurtër, por presin që situata të ndryshojë në vazhdim, duke u reflektuar me rënjet e çmimeve e rritje të kërkesës.